Partizani është dy fitore larg rekordit për nisjen më të mirë të sezonit. Të kuqë të dielën më në fitoren e tretë radhazi në po kaq ndeshje, pasi në transfertën e Ballshit fituan 0-1 kundër Bylisit me golin e të përhershmit Giuliano Scucca. Nisjen më të suksesshme të kampionatit, Partizani e ka bërë në sezonin 2007-2008 kur drejtoi nga Hasan Lika me 5 fitore në po kaq ndeshje. Për ta parazuar të kuq duhet të fitojnë në fundjavë kundër Erzenit dhe më pas Kuksit, ndërsa për ta thyer duhet të kalojnë edhe një pengesë të rëndë siç është derbi i kryeqytetit me Tiranën. Nëse Partizani po synon rekorde pozitive, e kundërta mund të thuhet për Kuksin, një tjetër skuadër që ka nisur Superligën me pretendimin për ta fituar. Në tre ndeshje verlindorët kanë vetëm një pikë dhe përrjedhojnë renditën të fundit. Në futboll nuk ka diferenca në letra, por jo në fushë. Kam menuar dhe kam shpresu, po dhe kemi punu gjatë javës si t'jemi të vëmendshëm. Problemi është i pjesë është i janë të huaj, i pjesë nështë nuk është afru, nështë e me mentalitetin, qoftë futbolit shqiptarë, po edhe aqë më tjerë për të Kuksit. Në base janë të aneksuar pak në kuptimin e nuk është se marrin shumë përgjësi, po nuk janë vetëm këta. Përgjësia do të marrë nga i pari nga unë. Sfida e radhës ku Kuksi kërkon të ndërroj faqe është kundër Teutës, skuadrës së parë që shkarkoi trajnerin për këtë sezon.